E bukura dhe e shumtuara janë në zemë. Një burr vajti tek i madhi Aristotel dhe i tha: "O mësues i madh, kam ardhur të të pyes për diçka. Unë vi nga filani vend dhe dua të vendosem dhe të jetoj në qytetin tuaj, prandaj dhe doja të të pyes se si janë njerëzit këtu." Aristoteli e pyeti: "Më trego pak si janë njerëzit në vendin nga i cili vjen." Burri ju përgjigj: "Ç'të të tregoj më parë, njerëz më të ligë, më të poshtër dhe më të pacip nuk kam parë sytë. Jam pikrisht njerëzit ata që më detyruan të marr rrugën dhe të largohem që andej për të vendosur këtu." Aristoteli pas një heshtje të shkurtër i tha: "O mik, mos u lodh se edhe këtu ashtuje." Pas disa kohësh, vjen një burr tjetër dhe i thot: "O mësues i madh, dua të vij të banoj në qytetin tuaj, por doja të di diçka më shumë rreth njerëzve këtu." Aristoteli: "Më trego si janë njerëzit në vendin nga vjen." Burri ju përgjigj: "Për Zotin, janë shumë të mirë, të dashur, të respektueshëm dhe të ndeshëm. Po të mos kisha ca probleme të mia, nuk do të largohesha nga i vend kurrë." Aristoteli, duke bulqeshur, i tha: "Ashtu janë edhe këtu." Nxënësit e tij e pyetën çuditshëm: "Mësuesi, cila është e vërteta në këtë mes? Njerëzit tanë janë të kuqinj apo të mirë?" "Për disa kohësh dikuj tjetër i patë thënë se janë të ligë, tani këtë i thua se janë të mirë." Aristoteli u tha: "Dëgjoni, bitemi. I pari, kur foli keq për njerëzit me të cilët kishte jetuar, më shumë se për ta, tregoi cilësitë dhe mendimin që kishte në mend. Njëri i tillë kudo që të shkoj, njerëz të ligë do të gjej. I dyti, kur lavdëroj njerëzit me të cilët kishte jetuar, tregoj cilësit e ti më të mira, dhe ky njeri kudo që të shkoj, edhe në vendin më të keq, njerëz të mirë do të gjej. Ata që mallkojnë errësirën nuk e shohin do të dritën, sepse janë fokusuar vetëm të errësira, e cila u del për para kudo që të shkoj. Ata që janë fokusuar të drita, e shohin, e vlerësojnë dhe i shjojnë në maksimum. Edhe kur ajo mungon përkohësisht, janë të bindur se ajo do të kthehet shumë shpejt. Nëse ke errësirë për rreth, kjo sepse je fokusuar tek errësira në mënyrë të vazhdueshme, vo të shohësh dritën dhe të bukurën, e do e gjesh atë kudo.